Me konë me 10 veti pare se me 1 milion e 100. E boksi i këtij Armendit, do të pëlqej ajo? Po, qysh po thu boksi një Armend? Një politikan që o një ftyrë publike shkon rrehet me një qytetar. Qa ko lidhje që të ka thojë e rrenë? Qa ko lidhje? A? Qa është ajo? Qa lidhje ka ajo që të ka thojë? Une kështë të ngucë, kështë të ta bo kështu me boksa. Se thash më si e LDK-s, u tuta pite po ju. Jo, vallaj, ba ma të sa dush mu. Po to që atë që po më mshat, se me, Jo, e. ti me LDK-n, Jo, ajde. vallaj, unë e po të tregoj që është. Se, ai, kej dy janë diçka kë Albini, kë Armendi së kur gjo. Moshkull het, gjyna që është i nepi Tahir Zemës. Pse e më po? Çfarë Tahir Zeme janë këta, ne kanë pas, dy fëmijë kanë pas, ja kanë njek pe banesë, ja kanë morë edhe qatë banesë. Dy vajzat. Këta turp me thonë janë. Po veç ai kish pas sulmun pas Halil. Kush i ka sulmu? Ai qytetare kish pas sulmun. Ai. Qytetare. Vallai unë e posh videon që më dak. Qytetarit e ka sulmu, e ka thënë por por. mbrojt, a? Kjo vetë mbrojt, kjo vetë mbrojt. A, u vetë mbrojt. A, ta ku... Me uppercut. Shyqyr zotit që ko ka konë tu vetë mbrojt, se... A. Po mirë pas Halil pas do do ty. Ti e ta në ajo që vetë mbrojt që e ka për i me, qa kish bo? E për shembull pas do ty personalisht qështu shka, qysh kishe vepru? Unë nuk jam fytyrë publike, që jam fytyrë politike, që i pri asë një proces, asë herë ministër që më konë. Po, për zonë që je ministër. E, më morëm kishë Ma mirë u ko me koj re, unë i shona, i peja dikuj, edhe para popullit me thonë, unë nuk po ta durë për qytetarët tem. Nuk po ta durë, nashta e kom i ndhu dikun. E nuk po ta durë dhe nuk do të kam kurrë. Nuk mos ma merrni për të likë, se Allah si di që janë gjallë, po nuk po ta durë, se s'du me i korit vetën. Ka që është kjo, ajo një lahper. Ti paramenu. Që villa Radoiçiqit? Paramenu ti, po që Ish villa, se tash është e jonja. Tash është e jonja. Po kamera nëse mund është po. Paramendo ti Armendin krejt LDK-ja. U qu Mos me qita dorën jashtë Albert. A pi kupton? Armendin u qu krejt LDK-ja me mbrojt e kur u ko koha për vëlla tonë nga Fadilin që e quajtën një biri shkine se gjonë të lanë pa i thonë asë një fjalë LDK-s nuk ka mbrojt. Inshallah na lon me xhiru. Po këto të zotit së ta nalti me xhiru. Basalil erdhëm te villa e ish villa e Radoiçiqit, se tash është e policisë Kosovës. E pse s'po na loshin mana me xhiru? Po nuk e di, ai një vetë na tha, pa lejet Ministrisë Punës Brendshme s'mund hinë. Pse se thire Xhelalit ti i ki shok tash ta Po, jo, që kam shokun ata, asnjë, asë një sëm një, po ju po keni qef më mi bo shok, edhe unë e fshyqyr që i kam shok. Po, Po, a? po unë i kam shok gjithë ata që ma kanë shliru këtë vend. E çka keni mesazh për fund për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës? Unë të falenderoj shumë që sot ke gjetë kohën me ndonë me mua gjithë ditën bashk me vizitu Mitrovicën Veriore dhe asetet e Republikës Kosovës. Qa me thonë të tërsen, mu më vjen keq që shqiptarët, gazetat, mediat, portalet, nuk shohin me sy dhe janë qaq ligj që të zezës, të zezës i thojnë bardh, e të bardhës i thojnë e zezë. E bardhë si bura, e i thojnë një zezë. E për ata që ende mendojnë që Mitrovica Veriore është rrezik, nuk vizitu çka i thu, ka kamera mos është. Për çka më fjala? Më po gjithë ata që mendojnë që është rrezik, është vështirë me vizitu Mitrovicën Veriore, çka i thu ti? Jo, më nuk është vështirë kur zbatohen ligjet. Une... Pa, kë ka rrezik? Na Jo, sot e kur po. pa rrezik? A pa rrezik që ti? A ke pa rrezik? Jo, për Pse mu. mu, pse? E për mu? A kem kish Ha, bashkë, e me më aty, e henu me falu me djem, aty do Popi djem si shkon mirë, aty. Do djem, popi si shkon. Pasha zote me ku popi, na kish lomrana, se nuk janë burra për të Erdhe, këqij këta, po, ta me bu që... Boll poshtër janë, a di kështu. Jo, Allah, jo, nuk janë të këqij, po, këta i kanë bë... Po të këqij janë, po të poshtër janë. Po të poshtër pak. Hajde ju përshëndesmi nga Ujmoni edhe nga ish villa Radoiçiqit. Villa Radoiçiqit. Hajde mirupafshmi. Shihemi I lamë së shikus me pomi, shihemi së shpejti në pjesën e dytë. Hajde Basalil, a po shkojmë? Po mëre, drejt për shtëpi. Po do me shku me hongër darkë se janë lidhur. Se jem lidhur pe... Tu kanë lidhur moshit. Ej... Po e... Di që sa jem të gjërua të shëtit veriu në djalë. Ka i madh veriu, valla, s'paske pas faj.